Të metat si pasoj e keq menaxhimit dhe keq përdorimit të zonës së Mallakastrës janë vënë në pa gjatë konferences për sfida dhe mundësit potenciale të këtij rrethi. Rëshqitjet masive të dherave dhe parandalimi i tyre ishin kryefjale e profesor doktor Skënder Sales. Toka e njerë, qoftë me të lasa, qoftë me grufëtora, po me ullim dhe bresta, por nuk mirë bëhe sistemi ullimit dhe vetë shkaku i parë i kodimit të rëshqitjes. Ja, pasoja, jashtëzakonisht të pariparushme. Emelina Meksi kritikat i ka adresuar Bashkisë Ballshe, sipas saj nuk ka qenë aftë që të njohë mirë hapësirat ligjore për të mundësuar thithjen e fondeve nga BE-ja për projekte të tilla që të investojnë në përsosjen e mjedisit. Imagjinoni sikur pushteti lokal të mendojë që ditë të ngrej fondet huaja dhe buxhetin e vet, qoftë 10% t'ia potencojë një projekt tuaj dhe të mundësoj projekte vërtet jashtëzakonisht të fuqishme. Pra, mundësia që ke BE-ja qoftë dhe me një 5% financim, ti të marrësh fonde falas, 95% për projekte që vërtet janë ne. Ministri i Mjedisit Jefter Koka ka premtuar programe për paksimin e ndotjes duke qenë se është zonë naftë nxjerrëse. Nga dobeta, janë të ndodhur në rastin fjalë, janë të ndodhur nga mbetjet e naftës, apo në raste tjera, nga mbetjet temperaturave të ndodhura, të mbetjeve do të poja qofë që ato i nëhetë, apo dhe mbetë në atyra tjera. Ndaj, Ministrimi i Mjedisit është përfshirë në një sërë reforma, është në shumë shpetë, kalën pra në parlament shqiptar, një ligj komplementar do të poja për menaxhimin e mbetjeve. Mallakastra është ndër zonat më të shfrytzuara për karburantet dhe gazin, dhe ndër më të varfërat në vend.